O, zdravo komsho. Kako si? Po më duket diçka shumë i mërzitëm, bre. A po më le me telashet mia? Po la ko brami ti, mundesh me fol shlirë me mu, mos po muj me të nimu diçka. Ti mas pari je i ardhun këtu. Edhe nuk je shqiptar. Nuk i di zakonet tona. Para do kohe ma kanë pas vra t'birin e mixhës. E xhanarët e kanë pas vorros një ven jo të mirë. Tash pi hikun pe atyhit e nuk më lanë m'u afru. Qata jam nervoz. Kush po vron, kaçak? Jo kaçakt. Po çetnik. U kon një farë gjura i zi këtu. Bile kanë thonë se ai e ka vra. Vallahi ma i poshtër hiç s'ka pos. Na komsho, a je interesu ma shumë mos po del ai shqiptar që e ka vra? Jo more çfarë shqiptari, po ai kurrë kuj keq nuk i ka bo. Nuk do me thonë se i ke bo keq dikujna me të vra. Nuk do që e ka vra minoti ose për interes. Nuk e di çfarë interesi ka dikush për vrasjen e Bekës. Veç dije që krahin ma ka tha. I ka lonë bre do fëmin nëpër dyert të botës. Nejse, pe shoh që të ke mërzit shumë. Hajde me mu, po shkojmë ku janë xhanarët, po besoj shumë që kanë me t'lanë. Jo bre nuk na lanë. Se boll e luta Ratkën. Po nuk um la. Hajde ti me mu. Do të më gjetë njëri tjetrit. Unë sot ty, ti nesër mu. E po dokesh kogja burrë i mirë kështu. Hamit edhe pse jam serb, mas pari po jam njeri. Hajde po shkojmë.